Quhet rruga e Vuklet, por në fakt shërben për gjysmën e krahinës së Kilmendit, pasi në këtë zonë është edhe fshati Nikç që lidhet me këtë rrugë. Por siç e tregojnë edhe filmimet, nga Tamara deri në Vukël, segmenti prej 9 km është i rrezikshëm për qarkullimin e automjeteve. Rruga është ngushtë me një kursi dhe një pjesë dërmuese e maleve shoqëruar me humner. Ndërkohë, në shumë vende ajo her pas here pëson shëmbje, pa folur këtu edhe për urat e saj të degraduara dhe të rrezikshme për aksidente. Gjithsesi, në këto kushte detyron televizin banorët e Vuklit dhe të Nikçit në drejtim të Tamarës për të lidhur në aksin kryesor, pasi nuk kanë mundësi tjetër udhëtimi. Sidomos gjatë dimrit me rreshtje shiu, prurjet ujore të lumenjve dhe me dëbor deri në 1 metër, është mjaft e vështirë lëvizja, deri edhe e pamundur, pasi rrezikshmëria e kësaj rruge në ato kushte është tepër e lartë. Është kjo arsyea pse banorët e kësaj zone ka 30 vite që kërkesën kryesore ndaj ish komunës së Kilmendit dhe sot Bashkisë së Malësisë së Madhe kanë asfaltimin e rrugës. Kërkesë që akoma nuk ka gjetur zgjidhje. Ata theksojnë se rregullimi i rrugës i shërben edhe zhvillimit të turizmit në këtë zonë, pasi do ta lehtëson udhëtimin e turistëve, ku në gjendjen e sotme kjo është pengesë, sepse kanë ndodhur edhe aksidente, jo më larg se 3 muaj më parë dhe si pasojë friksohen të udhëtojnë.